Me gjithë kundërshtimin e ashpër serb kundër misionit civil të Bashkimit Evropian në Kosovë, ky i fundit do të vazhdojë veprimtarinë e tij në të mirë të gjithë qytetarëve të Kosovës. Kjo është garancia e holandezit Peter Faith, i cili mori zyrtarisht detyrën e kreut të EU-Lexit në Kosovë. Sipas Faith, ky mision do të veprojë plotësisht në mbar Kosovën, duke përfshirë edhe pjesën veriore. I hope also that together with the government we can give signals to Shpresoj se fal bashkëpunimit me qeverinë kosovare do japim serbëve të Kosovës mesazhin se nuk duhet të largohen nga Kosova. Ata janë të lutur të qëndrojnë këtu. Janë të mirëpritur të punojnë me të gjithë qytetarët për të ardhmen e Kosovës. Sipas kryeministrit Hashim Thaçi, EU-Lex është një mision i nevojshëm dhe i mirëpritur, nga i cili do të përfitojnë të gjithë qytetarët e Kosovës. Misioni i ri ndërkombëtar në Kosovë është i ftuar prej institucioneve të Kosovës. Është i mirëpritur dhe bashkëpunimi jon do të jetë shumë i ngushtë. Bashkëpunim për interesin e vendit dhe të gjithë qytetarëve të Kosovës. Prioritetet tona janë prioritetet të përbashkëta dhe jam i bindur në suksesin e përbashkët. Gjithashtu jemi dëshmitar të incidenteve sporadike në pjesën veriore të Mitrovicës, por duat të potencoj se jenë zhvillimet e pa deshirushme, të pa pëlqyshme, por nuk do të kenë asnjë ndikim në realitetin pozitiv të Kosovës. Implementimi i misionit në teren ka nisur, si që shiet edhe nga pamjet, kamerat të sigurisë dhe mjetet të tjera po instalohen në anën kosovare të kufirit, por nga na tjetër, fluksi njerëzve që hynë e dalin nga Kosova në përmjet këtyre pikave të kufirit, që pas shpalljes së pavarësisë ka pasuar një ulje.